Një vatër zjarri u shfaq mbrëmjen e së premtes në fshatin Memaj në Manskuri të Durrësit. Ndërhyrja në kohë e mjeteve zjarfikse bëri të mundur lokalizimin e flakëve dhe për fat mirë zjarri shkaktoi vetëm dëme materiale. Zjarri ra në oborin në një shtëpie private në zonën e Maskurisë, duke rezikuar dhe banesën, por fal ndërhyrjes në kohë të zjarfikseve është bërë e mundur shuarja flakëve. Ndërhyrja në kohë e mjeteve bëri të mundur lokalizimin e flakëve për mos lejuar përhapjen e tyre në banesa të tjera. Ndërkohë që dëmet mësohet se kanë qenë vetëm materiale në banesën e shtetasit me inicialet SG, sipas policisë po punohet për të mësuar shkaqet e rënjes së këtij zjarri.